kur këtu në Odeon, në këtë skenografi të mrekullueshme me një publik të papar, para një koloriti fantastik që kanë ditë në asjelin shoqëria kultura artistike Bajram Curin nga Prishtina. Një shoqëri me tradit e që shpesh do t'a kemi në spektaklin ton, që në vete ka grupin folklorik, atë popullor, këngëtar, e mbi të gjitha valtar të mrekullueshëm, të ri, entuziast. T'ju tham të drejtën, dikur e kisha filluar vetë në këtë shoqëri dhe ndjehem shumë krenar për këtë gjë. Shoqëria Bajram Curi e Prishtinës, për herë emër i madh. Do të ftoj pa humbur kohë në ndur trokitje tuaja, njërin nga këngëtarët e kësaj shoqërie, Abdyl Babatinca. E, Abdyl, mirë se erdhe. Jem su me mbajt veç kur këndan. Vetëm kur këndan, e vërtet. Abdyl, kur unë kam qenë Bajram Cur, ju keni qenë Bajram Cur. Po. Edhe vazhdoni besnikrisht të qëndroni në Bajram Cur. Besnik Bajram Curit që ndihem shumë krenar që jam në kodrë kësaj shoqënie që e meriton një dorëtërkitje të madhe nga publiku. Unë anonqova se do t'jini në javët në vazhdim me pikat të ndryshme nga shoqëria juaj, nga shoqëria jonë, e Prishtines, e Kosovës e përbashket. Qka do t'na këndosh sonte? Sonte do të këndoj një këngë Mirë se vjen dita e shqiptarit. Mirë se vjen dita e shqiptarit, erdi dita e shqiptarit, Abdyl Babatinca, Bajram Curi. Kur të kosh pushe bële kore, me mi krytar të hane arë.